Așa cum am zis, putoi Dimitre. Si profesionist, si njeri, si burr, si grua, sa më shumë të shihni, sa më shumë të përjetoni, aq më shumë do të piqeni profesionalisht. Ju juroj sukses. Para se një keni. Për çfarë keni mbaruar? Situata e arenit të sigurisë publike në Shqipëri është në parametra optimal, pavarësisht ngjarjeve të fundit. Ngjarjet janë ngjarje, po ngjarjet nuk janë të atij niveli që atë përmbysin situatë. Pra ne duhet bëjmë një dallim midis tablos përgjithshme të situatës së arenit të sigurisë publike, e cila është duam apo s'duam në nivelet më të mira historike, se këtë e provojnë shifrat, të cilat janë të publike tashmë, jo vetëm shifrat e publikuara nga ne, po dhe shifrat e publikuara në nivel ndërkombëtar. Ju këshilloj si gazetar, sepse ju e dini që jeni hulumtues të mirë, mund të konsultoni Eurostatin dhe të shihni se në cilat nivele është në siguria dhe rendi publik në Shqipëri. Pra do them që rendi është parametra optimal, ngjarjet janë të rënda, të papranueshme dhe po punohet fort për zbardhjen e tyre sa më shpejt dhe dua të garantoj që duke marrë në konsiderat faktin që policia e shtetit shqiptar ka një nivel zbulueshmërie të ngjarjeve kriminale shumë të lartë që shkon tek 90% në shumicën e rasteve, sidomos në krimet e rënda kalon mbi 90%, jep arsye të plotë për të besuar që edhe në këtë rast zbardhja e tyre do të bëhet pa hezitim dhe me thellësinë e nevojshme. Zoti ministër, ne jemi në gjyrë. Sa i përket pyetjes që ndaj mendjen ka apo s'ka, unë e kam ndarë mendjen dhe kam thënë që Shqipëria nuk ka kanabis në kuptimin e një plage të madhe shoqërore, siç jemi mësuar ta kemi. Sigurisht që tentativa për të mbjell do të ketë për sa kohë të ketë njerëz. Por, paqja e sigurt është që fenomeni është i kputur në mes dhe nuk mund ngrihet më në këmbë. Këtë e provojnë shifrat, këtë e provojnë dy indikatorë që unë i mbajnë në ndjekje për ditë. Sasinë e lëndës narkotike që kapet në brigjet përballë në Itali apo në Greqi apo në vende të tjera, e cila ka shkuar pothuajse drejt zeros dhe po ashtu ndiqen edhe tregues të tjerë që na provojnë që kanabisi është goditur dhe kputur në mes, sigurisht ka tentativa të izoluara, të shkputura në zona shumë të thella, të cilat po ndiqen këmba këmbës, fal një angazhimi madhor të policisë së shtetit dhe nësit për riaktivizim, për ringjallje apo për agravim të situatës janë zero. Pra kjo është që mendja është e ndarë, fenomeni është i inexistent si fenomen. Në rastet nuk e di këtë që numrin se po madje janë bezuar edhe punonjës policia. Sigurisht që SHÇB-ja punon vetëm, punon dhe bashkë me strukturat e policisë. SHÇB-ja ndërhyn dhe do të keni parasysh që një ndër masat dhe mënyrat e ndjekur nga ne për ta goditur fenomenin ka qenë edhe goditja e personave të padenj brenda policisë. Dhe kur angazhohet SHÇB-ja sigurisht që synohet që edhe të identifikohen punonjës që nuk kanë kryer detyrën me veprime apo siç ndodh shpesh me mos veprime dhe mos angazhim në raste të shkputura. Po gjithsesi janë raste të shkputura që provojnë seriozitetin ton, që provojnë që ne i përdorim gjithë instrumentet për ta luftuar këtë fenomen, sepse ky fenomen është një mallkim, ka qenë një mallkim për vendin ton që i ka prodhuar krim dhe po nuk e shrënjosim thellë, ne nuk e kemi bërë punën, por ne jemi të angazhuar për ta bërë thellë të punën. Së pari nuk ka një dorëheqje të sekretarit përgjithshëm, ka një lëvizje të sekretarit përgjithshëm në një detyrë tjetër. Ju dini që administrata publike funksionon si e tërë dhe në kuadër të menaxhimit të kësaj administrate publike bëhen lëvizje të cilat janë krete natyrshme në një strukturë tillë. Histori me tendrat nuk ka sekretari përgjithshëm, nuk është marrë me tendrat, nuk merret me tendrat, përse tendrat ka një agjenci të specializuar e cila i kryen ato dhe i nënshtrohet një procesi të veçantë
auditimi, verifikimi, hetimi, kur ka nevoj për hetuar, por duke them që gjithçka është në nivellet optimale, Ministria e Brendshme është sot në ditët më të angazhuara të punës saj për të menaxhuar rendin, sigurinë dhe fusha të tjera të përgjithësisë. Gjithsesi, numri i veprave të rënda kriminale në Shqipëri është ky që është. Jemi më pak se krahasuar me të njëjtën periudhë të kaluar, jemi shumë më poshtë, jemi shumë më poshtë se çdo periudhë e ngjashme e historisë tonë. Kaq është. Kjo është e provueshme. Ne sot kemi rreth 35 vrasje për gjithë vitin deri tani. S'kemi pasur kurrë ndonjëherë në historinë e re të Shqipërisë kaq. A janë shumë? Sigurisht janë shumë. Duhet jenë zero. Por zero nuk bën kurrë këto përsa ka njerëz të vogël. Dhe këtë mund ta krahasoni edhe me shifrat më të mira të vendeve tjera perëndimore. Kemi shumë vende europiane që kanë më shumë vrasje për frymë sesa Shqipëri. Shumë vende europiane, jo vende rajone. Vende europiane ndaj unë ftoj edhe media, në publikun, edhe shoqërinë që mundohemi të mos krijojmë situata histerie dhe paniku dhe tjetra, të distancohemi pak nga krimi. Dhe distancim nga krimi unë kuptoj mbështetjen e policisë. Se nga njëherë i turim policisë as thua se policia i bë vrasje. Jo, policia është për t'i paranaluar dhe për të gjetur dhe vënë para policisë autorët e tyre. Kështu që nuk mundet dhe te e kam shqetësim për ata që e kanë arritur për ta ndjejnë shqetësimin një lloj sjon. Ka tjerë që s'duan ta ndjejnë, mos ta ndjejnë, por për ata që arritën ta ndjejnë përgjegjësinë për këtë vend, seriozisht, duhet që në këto momente policia të inkurajohet për botën e tyre. Sepse s'duhet të harrojmë që policët janë njerëz. Që ata mund të zhgjejnë, në fakt, ata mund të zhgjejnë një ditë thotë, ata mund të demotivohen dhe të ta bëjnë punën më keq. Ne kemi interes që policët ta bëjnë punën më mirë dhe që ta bëjnë punën më mirë ata kanë nevojë për mbështetjen tonë, të medias në radhë parë, të qytetarëve në radhë dytë, sigurisht të ne kemi detyrë funksionale dhe s'bëhet fjalë për mbështetjen tonë.